Marigonat e Nëntorit titullohet ekspozita kolektive që u hap mbrë në Galerinë e Arteve Pamore në Tetov. Kjo ekspozitë është organizuar nga artistët e qytetit të Tetovës për nder të festave të Nëntorit. Është edicion i dytë që organizojmë ekspozitën Marigonat e Nëntorit. Këtë vit numri i pjesëmarrësve artistëve është shtuar, do të thënë vitin e kaluar kemi pas 22 artiste. Pjesëmarrëse në ekspozitën kolektive Marigonat e Nëntorit, ndërsa këtë vit kemi mbi 28 artiste. Pjesëmarrëse dhe siç e shihni, prezentohen jo vetëm me piktura, me grafika, me skulptura, me fotografi, me dizajne grafike, si dhe me art konceptual. Gjithsejt në këtë ekspozitë, me punimet e tyre kanë marrë pjesë 28 artistë nga vende të ndryshme, me mysafir edhe nga Kosova.